një radist e dy shofer. Njëri prej të cilëve me maunë ndërkombëtare mund të zënë vend në parlamentin e ardhshëm. Eksperiencat e kandidatëve për deputet dorëzuar në KQZ kanë nxjerrë në dritë gjithë gjevahiret e atyre që po na kërkojnë në votën. Në top listën e kurrikulumeve bie në sy eksperiencat të tilla si financues i PS-s në përfushata, drejtues e antar bordi në bizneset e veta, shofer mahuneje dhe kryetar treni hekurudhe në Balsh, punonjës në pastrim gjelbrim, radist i vetë punësuar në salon estetik apo shofer mekanik.